Të rindes apo diplomuar pranë Universitetit të Arteve të Bukura në Tiranë, të cilët po mbyllin ciklin e tyre në auditor janë gati për tregun e punës. Një prej tyre është Alban Xhafa, i cili pavarësisht pasionit në fushën e grafikës, e sheh të ardhmen e tij si një sfidë. Ka qenë një sfidë shumë e madhe për mua. Ëndrrime ishte kjo që të krijoj një film të shkurtër, po edhe pse jo që të vazhdoj me tej, do të them që mund të krijoj ndonjë studio për filmin e shkurtër ose të gjatë ose serial dhe animacion 3D, sepse mendoj se do jetë një risi për Shqipërinë, sepse gjithë filmat animacion neve për shembull vijnë nga jashtë. Disiplina e grafikës që lidhet me arkitekturën, teatrin, kinematografin, si dhe me shkencat eksakte të cilat kërshetohen me grafikën kompjuterike, teknikat e modelimit digital dhe dizajnin e faqeve online, ka një numër të limituar kuotash dhe studentësh që diplomohen në vit. Por kjo nuk e ka penguar as studentin Armela Mema, që pasionin e saj ta kthej në art. Kam dashur një element të paraqes, një element të veçantë që është skanimi i punëve. Peshku ka qenë frymëzimi im dhe aligatori Frika, dhe dua të them që të dy si frymëzimi dhe si Frika, si aligatori dhe si peshku kanë qenë një shtysë shumë e madhe imja për të arritur këtu ku jam sot. Dhe doja që këtë historinë që këtu është ndarë në 7 fragmente ose në 7 ditë javës, 7 ëndra, ta bëja një përmbyllje me një novel grafike të realizuar me këto personazhe dhe të realizuar nga unë. Studentët i prezantuan punimet në ambientet e galerisë FAB në pranit të pedagogve, por edhe të afërmve të tyre.